Yurzim Basha është duke zhvilluar një takim me një grup studentësh dhe pedagogësh për t'u shpjeguar atyre planin e Partisë Demokratike për arsimin. Përveç fondeve të dedikuara për praktikat profesionale, Basha u shpreh se Partia Demokratike ka në plan të qartë edhe për të lidhur auditorët me tregun e punës. Shkojmë me pamjet e drejtë për drejta. Si që mi shprehur planin ton për arsimin, t'u gjendim në krah, në veçanti ju që jeni shembujt, për të përdorur një metaforë që e përdorim shpesh, po s'ka pse mos ta përdorim kësaj rradhe shkon dallën dyshet e para, domethënë që e keni bërë këtë me forcat tuaja, me inovacionin, me shpirtin tuaj krijues, nesër do të keni qeverinë në krah që t'ju mbështes financiarisht, t'ju mbështes në këtë trekëndësh të bashkëpunimit dhe me sektorin privat dhe kështu, duke u lidhur me njëri tjetrin, së bashku bëjmë të mundur atë objektiv madhor që kemi, që është rritja ekonomike dhe një Shqipëri që fiton shqiptarët, që fitojnë ekonominë, fitojnë punësimin, fitojnë mirëqenien, fitojnë rinin, fitojnë familjet dhe ndalin plagën e emigracionit, duke kthyer Shqipërinë në një vend që shfrytëzon potencialet e veta. Pa diskutim që po. Pa diskutim që po. Ky është një zinxhir pastaj që është vetë përmbushës. Njësoj si ajo që na ka sjell këtu është një zinxhir që i tërheq poshtë gjërat. Ky plan, këto angazhime faktikisht ndihmojnë të gjithë halkat e zinxhirit.